kur e vërteta bukoset shur shok dhe shoqja. Disa thonë që ne fitojmë sepse përdorim pushtetin për të marrë votat, madje thonë dhe që ne i blejmë votat. Disa thonë që ne kemi fituar deri tani sepse nuk kemi pasur alternativë. Madje thonë se ofrojnë ata vetë alternativa të reja. Të tjerë shkojnë dhe më tutje duke thënë se ne fitojmë, sepse si pas tyre, Shqipëria është diktaturë, dhe nga që ndërkombëtarët mbyllin sytë për para të keqes madhe që ne jemi, nga që të huaj duan stabilitet jo demokracinë Shqipëri, nga që ne i korruptojmë, nga që Europa nuk na respekton, nga që Amerika na do për kukullat saj në rajon, e nga që të tjera budalloqe të guximshme si këto. Po, vrejeni me vëmendje. Të gjithë këta bashkohen nga rrugë të ndryshme në pikën se në Shqipëri nuk ka zgjedhje, përderisa ato i fitojmë gjithnjë ne. Ama nga ana tjetër, të gjithë këta bashk janë njësoj, sepse i përkasin të njëjtës rrugë të vjetër dhe mendësi të ndryshkur ballkanike, otomane po të doni, janë aq njësoj në disa gjëra sa të thjeshta, aq edhe kuptim plota. Sa që çdo njeri i arsyeshëm që sheh me sytë vet, dëgjon me veshët e vet dhe logjikon me mendjen e vet, e kupton fare kollaj, sepse ne fitojmë dhe do të fitojmë përsëri. Ndërsa ata, kundërshtarët tanë, qofshin të vjetër, a qofshin të rinë mosh, vetëm humbin dhe do të humbin përsëri. Ja, fjala vjen. Ata zgjohen më vonë si sa ne, dhe flenë më herët si sa ne. Ata flasin më shumë nga ne, për gjitha gjërat. Dhe për çdo gjë që flasin, din shumë më pak nga ne. Ata merren tërë ditën e Perëndis vetëm me ne. Kush e kush thelmoi më shumë popullin ndaj nesh. Dhe nuk bëjnë asnjë ditë vetëm me punën e tyre për të mbjellë ca besim më shumë në popull për veten e tyre. Vigjilencën ndaj kërcënimit të pushtetit për vetë njerëzit që e ushtrojnë atë. Deri më sot, ja kemi dalë që përgjithsisht ta shmangim këtë rrezik në nivelet e larta të ushtrimit të pushtetit, dhe të kemi një kapacitet vetëkritik e reagues ndaj dobësive, mangësive, gabimeve apo gafave tona. Prandaj dhe kemi fituar 9 herë me radhë. Kur s'ja kemi dalë, kemi marrë një kosto jo të vogël. Në ndonjë rast, edhe një kosto të madhe. Por njerëzit nuk na kanë hequr besimin për t'u dhequr, pikërisht sepse kanë parë as së mbyllur, as duar lidhur, po dhe kemi pranuar faje, e kërkuar ndjes si askush kur më parë, duke reflektuar dhe korrigjuar sa kemi mundur.